ليكن يومك للشعب ودادا ليكن حبك للأرض مداد قلم أنت Tesbih namazi a ka transmetim të sakt, edhe për këtë sepse kam dëgjuar prej disa xhallarëve se bën, disa e thojnë nuk bën. Po tash qëre, kjo është një debat i vjetër rreth salatut tesbih. Namazi domthon për shkak të hadithi i cili flet për namazin e tesbihit, është një namaz i cili ka 2 recate dhe ka atë specifike në vetë se si falet. Dhe prej dietarëve bashkohor po ashtu i kemi 2 tabore të dietarëve që janë të ndonë dhe ata të cilët nuk e pranojnë namazin e tesbihit e kontestojnë, domethënë transmetimin, thonë se transmetimi nuk është i vërtetë. Megjithatë unë i kam thënë disa herë kur kam pas rast më u pyet, nuk ka diçka të keqe me e fal një herë në jetë njeriu, me cilin qëllim me e bë që pavarësisht a është hadithi i vërtet apo jo i vërtet, ti nëse ke fal një herë në jetë e ke bo për hir të Allahut dhe ki me dal për Allahut me një vepër të mirë, pa dyshim varësisht saktësisë së hadithit. Varësisht saktësisë së hadithit. Se është një parim i përgjithshëm, ju e dini, është një parim i përgjithshëm, është mirë njeriu çdo herë kur e dëgjon një punë të mirë që ka porosit pejgamberi, s'paku një herë në jetë me bo. Se neve brenda ditës na ikin me qindra punë të mira që ne i dim që do të me i bojë, si bojmë kur. Fjala vjen pejgamberi alayhis salam na ka mësu prej kur zgjohemi pe gjumit. Në momentin kur zgjohesh pe gjumit, të ka dalë gjumi Allah se çu prej shtratit, me bo doan alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Ti ndoshta këtë ik, një ditë e thush, 5 ditë se thush. Pejgamberi alayhis salam na ka porsit pardon për ju para se me hy në banjo. Bismillah Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal-khaba'ith. Si me hi me cilën kom, si me dal. Pastaj pejgamberi alayhis salam të ka mësuar momentin kur del pe shtëpis. Bismillah tawakkaltu ala Allah wala hawla wala quwwata illa billah. Një prej lutjeve. Pejgamberi alayhis salam të ka mësuar kur hyp në mjetin udhimit, domthon në kerr kur hyp. Jo vetëm duaja udhimit, njerëzit nuk dinë me e bë këtë dallim. Duaja udhimit, po pejgamberi sa herë ka hyp në kafshën e tij ka thonë Bismillah Allahu akbar subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Që kjo është kjo pjesa sa herë hyp në kerr që duhet me thonë. E kur shkon në udhim e vazhdon tani edhe pjesën tjetër Allahumma inni es'aluka fi safarini hadha albirra wattaqwa deri në fund. Pejgamberi alayhis salam thotë kush hyn treg del me ble djath. Tregu është ajo. Shkon në TC shopping me bo, thot pejgamberi alayhis salam, kush thot la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiit bi yadihi al-khair wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sa sevap ka? 1 milion. Ya Rabb, 1 milion. Sa herë hyn në TC ka haru me dhomta. Sa herë shkon me ble djath ka haru këto me dhon. Ke dal me ble në park fuca. Pazar ki dal me bo. Ha, neve me qindra pun ditën a ikin. Me qindra. Mirë po, mundohu me eduku vetveten, kur e dëgjon një punë të mirë, mundohu njerën jetë me bo, që kur del për Allah, thush ja Rabbi, ajo del ty nesër kashi, të ndihmon. Abu Dharri radiallahu anhu thot, ausani khalili bi thalatha, më ka porosit miku dhe i dashurim me 3 sende. Thot prej asaj dite që më ka porosit pejgamberi alayhis salam me këtë punë, kur nuk i kam lënë. Thot më ka porosit mos me ra me fjet për e fal namazin e vitrit. Ju e dini ka një farloj divergjence mes dietarëve të mëdhëbit Hanefi edhe të mëdhëbeve të tjera sa i përket qëndrimit të shariatit për obligueshmërinë e namazit vitrit. Në mëdhëbin Hanefi një pjesë e dietarëve të mëdhëbit Hanefi thonë se namazi i vitrit është që është vajib. Aja Hanefit e kanë një farë lloj dallimi mes farzit edhe vajibit, ani pse në fund përfundimi është i njëjti. Mirë po Hanefit, kjo tash një çështje që s'du mi u ngarku juve në usul fiqh, Hanefit bëjnë dallim mes vajibit edhe farzit në kuptimin e forcës së argumentit. Hanefit dietarët më. Mëdhëbet tjera thonë namazi i vitit nuk ka vajib, po është sunnet.
sunnet i fort që pejgamberi alayhis salam edhe kur ka qenë në udhtim namazin e vitrit edhe sunnetin e sabahit se kalon kur edhe kur u kon në udhtim etash dhe gjumhuri ulemave thonë se namazi i vitrit është sunnet, nuk mundet më kon vajib. Pse s'mundet më kon? Sa atëre na dalin sa vakte në ditë? Logjikisht. Mirë po, kjo ka shkaktuar një farlloj po shprehna kështu, një farlloj turbulence të disa djemtri që ndoshta Zoti na drejtoft gjithëve, ndoshta ndodhin me ditë të tona, ata bin me fjetë nuk e falin vitrin. Pse? Se sikur obligimin e tyre përballë namazit vitrit e kanë kuptuar e kanë nënvlerësu. Ha sunet. Ndoshta qohën. Ndoshta. Kjo është ndoshta. Po ti 6 natë mos më quhet, 7 natë mos kjo ka bimo. Thotë Budherri, më ka porosit pe i Khalili jem me 3 sende, 2 unë po du me i përmend. Thotë më ka porosit mos me lo me flejt pa fal vitrin, kur se këm lonë. Edhe më ka porosit mos me lonë namazin duhas. Thotë prej asaj dite, kur së më ka ik në një dit pa i fal 8 recate, namazi duha i ka maksimum 8 recate. Po s'do me thonë që s'mund është mi fal 2 ose 4. Maksimumi i ka 8. Po nëse i fal 2, te ke mbrish për blimin. Po a njëjtë si mi fal 2 dhe si 8? Nuk a njëjtë. Mirë po, hajde duke edhe të vetën kur qosh për i gjumit nëse mas sabajt flen, e ke fal farzën e sabajt, edhe flen mas sabajt, hajde duke e vetën kur qosh më 8 e gjys, e duke e vetën me marë avdes. A nuk ka thonë pejgamberi alayhis salam avdesi është arma e besimtarit? A ka thonë? A nuk në ka kallzu Allahu dhul gjelal në Kur'anin famlar zdi sa herë inna shejtane lekum aduvun, shejtani është armik i përbetum, fattakhidhuhu aduwa. Allah në formë imperativi thot konsiderojni dhe merrni shejtanin si dyshman. El wudu silahul mu'mini, avdesi është arma besimtarit. Ti je në luftë të vazhdueshme me iblisin. Iblisi s'ka rahmet për ty. Ti je në luftë të vazhdueshme kur s'ka paqe me iblisin. Dhe ti ke nevojë më koni armatosëm. Tërkon, në gjendje gatishmërie, ai sulmon dyshmani jote. Avdesi është arma jote. Ti kur je në hak në gjak me dikon. Zoti na ruaj, po e marr se shembull. Ti je në gjak me iblisin, Iblisi s'ka rahmet. Iblisi a din kur kënaqet me ty, kur të nxirr pe islamit të çon ku? Në kufër. Ti je në luftë me iblisin. Pse ti nuk je në gjendje gatishmërie e armatosëm? Avdesi është arma jote. E duke veten me ngjës kur qosh me marr avdes, edhe mi fal 2 recate duha. Anime edhe pse nuk mundesh ti për çdo ditë. Ai duke e trajnere, çdo 2-3 ditë. Dhe kur të bëhet kjo adet çdo 2-3 ditë, dikur një vjet, 2-3 ditë, tani mas një vjeti anise shpeshton. E bën deri sa ta mbrin këta. Për ato vllazën, na kemi nevojë me eduku vetveten ton për mbi këtë parim, sa ta dëgjon një vepër të mirë, mundohu një herë në jetë me e praktiku.